tjetër, gjithsesi në sezonin tjetër dalim tema. Avdulla Alia është hulumtues në fushën e gjenetikës. Me punën e tij si shkencëtar, ai tashti do të aplikojë në programin më të madh evropian për kërkim shkencor dhe inovacion H2020. Jam pranuar si një nga antarët e komitetit menaxhues në një konsorcium të madh të COST Cooperation in Science and Technology in Europe që financohet nga Horizon 2020. Ky program ka në dispozicion një fond prej afërsisht 80 miliardë euro të vlefshëm për 7 vjet, ku përfshihen vitet 2014 deri në 2020. Por Kosova deri më tani ka aplikuar shumë pak për të marrë projekte nga ky fond. Për këtë arsye, kosovarëve u ka ofruar ndihmë agjencia austriake për zhvillim nëpërmjet projektit Heras. Ne do i trajnojmë pikat e kontaktit, ne do sjellim ekspertizë austriake derisa vazhdon projekti Heras. E projektet me të cilat duhet të aplikohet në H2020 duhet të jenë shumë kredibile, por në Kosovë shumë pak po i kushtohet rëndësi këtij programi. Vendi ynë ka investon, do të ndan paraforsisht 4.8 milion euro për shkencë, duke i llogaritur edhe fondet e institucioneve kërkimore shkencore, shumë ashte për vogël, krahasuar me kërkesën ligjore sipas ligjit për vëmendarin kërkimor shkencor. Ndryshe masht për të lehtësuar aplikimin e Kosovës për fondet e H2020, të martën shpalosi një rregullore e cila rregullon funksionalizimin e pikave të kontaktit për rritjen dhe shfrytëzimin e këtyre fondeve.